имаме колонија, поне че видат ме, ние сим да се море, дита е школас. Продета дита са школас, да да поноим, пониме каме да гръжме. Но ние е тъм визуар, мудат ме парачит пейсаж, база ме биле пронат учет, темата дръжме, че ќе ми бава лапи кои не е да мие. Тя поштоим, дита са школас, ние поне, што че, но ке ми цактува. Филон, мес пицаче, Arti është një proces ose produkt, qëllimi të cilit nëpërmjet elementeve simbolike tërheq vëmendjen e shqisave dhe emocioneve. Për kufizim përfundimtar mbi artin nuk kanë dhënë asnjë prej artistëve më të mëdhenj dhe revolucionar botror. Arti si fjalë vjen nga latinishtja ars, e cila ka kuptimin e të bukurës, e cila gjë studiohet në këtë fush, e bukura. Tu e kam punu dorën me teknikën me laps, me hjezim, ku jam përdor edhe vijat që e bëjnë punimin të duket më i veçantë dhe më i bukur. Lëndët e artit në shkolla si të veçanta mësohen nga klasa e parë në të gjithë arsimin e obliguar. Në fushën e artit në plan programin mësimor, cilësohet të jenë lëndë e artit pamor, muzikor, vallëzimi dhe drama. Të gjitha këto në arsimin para universitar në shkollat të rregullta mësohen një herë në javë. Dhe të thonë, portret, ke zhjetë funimin, sëtë? Po, me hjezën. Teknikën? Me laps. Laps. Mirë është skicimi, edhe mirë është përgjësi, vetëm se hjezëm ende shkon ma erët e ma në disa pjesë, që që vazhdo ende, jemi në procesë. Talenti në artin pamor është një dhunti që mund të ketë një person. Në klasën e mësimdhënës së artit, Qëndresa Sopi, janë një numër i madh i nxënësve që kanë një dhunti të tillë për artin figurativ, të cilën e punojnë në teknika të ndryshme. Blerton Misini, nxënës në klasën e 9, përveç teknikës së artit grafik, ai shfaq talent edhe në artin e pikturimit. Pejsazhet dhe portretet janë gjinia të cilat a i punon me shumë pasion në artin pamor. Artin kam fillu prej që më kanë i vogël, ka qenë si një formë ekspresionizmit, e kam shprej vetë në art. Nga klasa 5 kam fillu me marë artin ma seriosisht, dhe në klasën e 6 me bashkëpunimin e arsimtarës kam fillu me marë artin edhe ma seriosisht. Në artin tim shprejhe diçka që nuk ekziston, kam qef me shprej diçka që në botën reale nuk mundet me ndodhë. Dhe blerton për shembull te piktura e dytë për shohim kokën e vajzës, trupin e saj, do të thotë po nuk janë është larg njëra prej tjetrës. Cili është mesazhi që ke bërë dhe pse ke pikturuar këtë formë? Mesazhi ka qenë për të drejtat e grave, ku kohët e kaluara femrat nuk kanë qenë lejuar me shku në shkollë, koka e saj është e ulur mbi një libër, ku shpreh dëshirën e saj që të jetë në shkollë, kurse trupi i saj është jashtë bankës, që do të thotë që ajo nuk është brenda shkollës, sepse nuk është e lejume. Me pikturat e saj, Erblina Kryeziu ka qenë pjesë e ekspozitave, edhe jashtë shkollës. Erblina gjithmonë me artin pamor të saj bart mesazhe për anën emocionale, shpirtërore të njeriut dhe ambientin jetësor që na rrethon, të cilën e pasqyron në përmjet pejsazheve të natyrës. Zakonisht e praktikoj me pikturu në kohë të lirë, po edhe gjatë orës të artit pikturoj, po ma shumë kohë të lirë, pikturat e mija zakonisht janë pejsazhe, natyre, që frymëzohen pej natyrës edhe prej artistëve të ndryshëm. Te kjo pikturë paraqitet mirësia dhe qetësia e një personi, që është e paraqitur zemra dhe lulet, që është për shembull si simbol i mirësisë, i qetësisë. Si çdo herë që ushtrojmë protestin e ardhshmërisë, çdo tepër simbole që ja bashkangjesim dhe ushtrimet dhe përgatitjet për test të ardhshmërisë dhe vlerësim të brendshëm, edhe sot kemi vendosur që mbas mjesisë funksioneve trigonometrike, na të vazhdojmë me pyetje rreth funksioneve, vlerave të tyre, si i gjejmë apo.
Lënda e matematikës në fokusin e saj ka numrat dhe zgjidhjen e problemeve matematikore, të cilat kërkojnë përqëndrim maksimal. Por kjo lëndë që të jetë më e lehtë, mësim dhe në sistem matematikës bashkëpunojnë me ata të fushës së artit dhe në përmjet figurave geometrike, të cilat i realizojnë me art pamor, e bëjnë më tërheqse edhe lëndën e matematikës. Bashkë kanë gjitur në klasë e këtë edhe përgjimin me vetën trigonometrike, në vjerat e funksioneve trigonometrike, kuadrante edhe shkallë, hapin të kapen, sinus i gjatë vjetë shkallëve, plus sinus i tri vjetëve, e mbyllin, shumë zemë, sinus i gjatë vjetëve, minus sinus i tri vjetëve. Atëherë, kuptohet se presim vlerë nga kjo dhe pyrë, duke u shërbyrë dhe me punimin e aktivitetit që kemi përbërë, dhe së të janë binin nga nëzënësit që ta bëjë zhjitje. Njërin nga punimet e realizuara në artin pamor, paraqet funksionet trigonometrike në lëndën e matematikës. Sa në nevojë të neve dhe janë aktuale, janë për 30 shkollë edhe gjatë. Vjerën që e këgji. Me punimet të shumta e të ndryshme të punuara nga vetë nxënësit në teknika të lloj-llojshme në artin pamor, e paraqitën nxënësit zgjidhjen e ekuacioneve matematikore, me të cilat ishin pjesë e festivalit të matematikës dhe dolën triumfues duke marrë vendin e dytë me punimin e pemës me kupe. Matematika është lënda e me preferume, se është ka detyra logjike, cilat më pëlqenë shumë se do të mi përkushtu pak punë, a nëse përsjel në vëmendit gjithë mësim që e mësën, ka më konë shumë e letë edhe është argëtuse shumë. Matematika thjesht bën pjesë në çdo vend që ekziston. Në çdo lëndë, për shembull, që është, sidomos në lëndët shkencore, është bazë, matematika është në lëndë shkencore, e përderë ditës matematikës, 14 marsi, është bërë një festival ku për 5 shkollat në kanë zgjedhë neve, edhe i këna punu dikun rrëth 25 punime, ku kanë marë në zonë të atë vullnetarisht, pej klasës 6 deri te klasa 9, me një punim, cilë është ai me kubet, i cilë është formën një pemë, i keni vëzën vendin e dytë. Këtu keni marrë shumë pjesë me geometri ma shumë. Për mes artit dhe matematikës, i kemi po këtë punim të teoremës Pitagores, ku thjesht këto kubat, cilat janë, veç të regojnë shumën e kubeve në katetet të ndryshme, dhe ku shumë aty një kubeve mën është perfekte, në hipotenuzë, në shumën e 4 orëve të hipotenuzës. Në festivalin e për ditën e matematikës për ndirë edhe të numrit pi, me 14 mars, kemi bërë një festival në të cilën jemi në 5 shkolla. Kemi përfaqësuar me punime që lidhët matematika me artin, si që pëshin edhe disa punime, pra matematika në galaktik. Matematika në galaktik është shumë e lidhshme me matematikën, po edhe ashtu edhe me artin. Këtu kemi paraqitur edhe disa përshkrime të galaktikës, po ashtu edhe siç është edhe matematika që lidhet me rrezën, sipërfaqen, perimetrin. Në shkollën fillore dhe të mesme të ulët Shkëndija në Hajvali, nxënësit, lëndën e artit gjithsesi atë figurativ, e kanë ndërlidhur edhe me aktivitete të cilat i realizojnë në klubin e gjelbër. Nxënësit Riad Gashi dhe Albi Sopjani, përfaqësues të këtij klubi, vënë në dukje rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit dhe riciklimit, të cilin proces e kanë pasqyruar nëpërmjet artit. Kemi pasur organizime ndryshme, mbledhje me klube të gjelbërta, kemi pasur mbjelljen e bimeve dhe luleve më përgjithësi, edhe kemi pas mbledhje me klube të gjelbërta tjera të organizuara nga Green Art Center. Për mes klubit të gjelbërta dëshirojmë të arrim vetëdijen e kolegjeve të gjelbërtësve,
për një darme sa më të posër edhe sa më të mirë. Madje këta nxënës në ruajtjen e mjedisit janë duke krijuar edhe një bazë të dhënash, të quajtur ditari i policit. Ne po synojm që në vitin tjetër mësimor, nga shtatore të fusim në procesin mësimor policinë e klubit Gjelbërt, ku pe klasës 6-9 nga një nxënës nga sezona klasë e monitorën se sa ruhet ambienti në klasë. Me punimet në artin pamor të krijuara në klubin e Gjelbër, nxënësit kanë mbartur mesazhe të shumta në ruajtjen e mjedisit. Këto kemi paraqitur akuariumin, i cili është i ndutur nga faktori njëri. Pastaj këtu kemi disa peshqe të ngurdhur, të cilës kanë shumë të jetojnë në atë ujë të ndutur. Pashtu kemi rrjeta elemente plastike e tjerë të cilat ndikojnë në jetën e peshqeve. Për mesazh unë dua të them se të jemi sa më të vetëdijshëm, që të mbrojmë ambientin tonë. Nëse nuk e mbrojmë ambientin, atëherë ne do të ndikojmë më shumë në shëndetin tonë. Pastaj do të ndikoj edhe në shëndetin e kofshëve. Kemi paraqitur se në si duam të shohim jetën të ardhmen. Amfiteatri është lidhur me parolën e Kesëllkuqës, sepse din ka një ambient shumë të mirë. Kemi paraqitur për shembull kemi shpurta të cilat thojnë metalin, letërin, çelçin, sepse këto mund të riciklohen, sepse riciklimi neve na nevojitet shumë. Pastaj kemi sepse është gjelbëruar shumë dhe është e zbukuruar nga lulet e tjerë. Edhe shohim se Kesëllkuqja është një vajzë shumë e lumtur dhe shijon shumë pyllin e borrin e saj e tjerë. Të cilin është mesazhe dhe më thanë që të ruajmë? Që të ruajmë ambientin tonë. Leostina Avdyli, talentin e saj në art, është duke shfaqur në përmjet skicimit dhe dizajnimit të veshjeve. E veçanta e Leostinës është se veshjet të cilat i ka dizajnuar edhe i ka punuar janë nga materialet të ricikluara. Në krijimet e saj të veshjes, Leostina si material riciklues ka përdorur letrën, gjithsesi letrën e gazetave, duke krijuar një veshje për një çift. Unë e këmdoj që në këto dy punime me kanë të punume prej gazetës, pasi tash nuk ka nësë të përdorim, nuk janë gazetat fare, edhe ka qenë shumë shtire dhe mi gjetë, po edhe kishë dalë shumë a bukur, diçka që u kanë, nuk është ma u kanë, kishë dalë shumë ma estetike, ma kreative, edhe këm dash me drejtë si fustan sarës, edhe këtim janë drejtë si majicë. Me kanë edhe majica për shembull, tjertë nuk i përdorin, griset majica, diku nuk e përdorim pse me hudh, na muna me shtim përdorim. Letrën për shembull pse me gjuhë, pse me hudh edhe këto, muna dyat mi bo bashkë edhe mi shtim përdorim, që kishtë dalë një majicë, një fustan, një tesh shumë e bukur edhe shumë kreative që nuk e ka gjithkosh, kishtë dalë shumë e bukur. Pe vogëlën e kom pasë shumë një botë ndryshe, pe herav tjera edhe në pe pjesëve tjera, së këm dashë me kanë, këm dashë më kanë ma e vjetër, ma edhe këto mund më vrejtë që janë si të kalë, ta më kanë ma si të kafë, ta më kanë ma e vjetër, diçka me kanë e thjesht, jo, me njëherë jo pëdu shumë e dziza, ose në esen këm dashë më kanë diçka shumë thjesht edhe pe i letrës më kanë shumë a mirë. Në botën time, më kishë do kështë shumë a bukur. Në pe e vogël, këm dalë gjithë shumë senet e vogla, mi këtyn senet shumë atë mdhaja, që me të pëllqy me kanë si, edhe si pamje shumë e bukur, edhe këm dalë shumë asë si riciklim, është pe një senit vogël, pe një senit që u kry, u përdor, me bunë diçka që me mujtë me përdor edhe hera tjera, pra ndaj këm dalë shumë, ma si këto nuk përdorin, më mi këtyn përdorim, ja u këty edhe një herë. Bota e Leostinës është e lidhur me artin në përgjithsi. Pasionin për muzikën, ajo ka shfaqur edhe në veshjet e krijuara. Një fustan me pentagram e nota muzikore. Kom dorë shumë lidhë edhe një fustan me muzikën, pasi e kom qef shumë muzikën, edhe nuk moj me punu pa pas në i muzikës e në i sen tjetër. Edhe kom dorë shumë edhe kjo vajza e donë shumë ljantën e muzikës, edhe
Këm doshë mja bu fustanin ma të veçant, mja bu me pentagram, mja bu me nota, notat, kur ecin ec me nota, këm doshë, edhin si ajo fjalla ec me nota, edhe këm doshë për një me me kryu, për një me një fustan të ec, edhe mi shku nota të poshtë. Qëfar materiale është ke përdorë? Qëka ke përdorë? Ka letër, është një material kejt letrës, sila është kejt e printume, kejt e ndreqë në gjithë edhe janë shumë, ka dollë diçka shumë bukur si yllat, si pentagrami, si notat. Leostina për ditën e shkollës ka mbajtur edhe një sfilat me të gjitha veshjet e krijuara nga ajo me materiale ricikluese. Leostina tashmë ka përzgjedhur edhe profesionin e saj të së ardhmës, atë të dizajnerës, të cilën ëndër e ka shfaqur që në fëmijëri. Pe e vogël e kumë gjithë vetën në botë të fashjen, pastaj edhe mami më kam vrejtë edhe kumë pasë shumë për kraje për familjes, shocnin, si do mësë edhe në shkollë. Pastaj drejtoresha dhe stafi i shkollës e kanë pa punën tam që gjithë qka e lidhe une me design. Për shembull edhe në matematikë, arsimtarja matematikës, kur na japë tema, projekte, une gjithë dhe isha mui me bu qëto në fustan, është edhe puna, është reaktita e kreativitetit, une këmë dosh me bu si në fustan, që ato e kam vrejt punën tem që këmë diçka të lidh me dizajnin, edhe kena dosh për ditë shkollës me promovu punën tem, edhe kena bu si plan së bashku me drejtoreshën, zoncat, se drejtoresha shumë në ndimon gjithmonë, a kam ndimu që punën tonë me promovu gjithë edhe me dollë shumë mund ngritë, ma nalë këna e përkurajo ma shumë edhe ka thonë a mune me po qëta edhe unë e këmë pasë shumë besim në vetën, besim në zonë, sa që kanë mujtë për më dimu edhe këmë thonë po muj me bo dhe e këmë pasë shumë një po shumë të shkurë për mi bo, po sa isha e lodhur e kujtësha që këmë e po qëta edhe vishë këta isha jo se lodhë në gjyës vishë këmë ja fillu ma shumë. Edhe më kanë dimu shumë si në shkollë, kër i këna bo, më kanë dimu klubi Gjelbërt, me drejqen e letrav, me në gjitë. Punën matë madhe këmë bo në shkollë, bashkë me arsimtare me në zonëca, punën tjetër që me atëve këmë bo në shtëve. Më kanë dimu shumë krejt, edhe më shumë falenderu se për ta, veç edhe shovetën shumë atë nalë, se tash edhe kanë, shumë që kanë më ndimu edhe këmë pasë shumë kurajë për të në. Për krahje dhe krenari gjatë gjithkohës i premtojmë prindërit Leostinas. Jam shumë e knaqër, e lumtur për atë që ka arrit deri këtu. Leostina, këtë sfilat që ka bë, është me gjitha me materiale recikluse. Gjitha ato që janë hedhë për përdorimit, aje i ka shtim përdorim. Jam shumë e knaqën për shkak se ajo prej si fëmijë, prej e vogël, ka punu të nkohën me materiale recikluse, duke fillu pej lodra, pej kukla, pej barbi, për u kanë ka regullu fustana, lapsat, fletoret, prej gjitha gjë. Në gjithë këtë rrugëtim të fëmijëve, mbështetësia dhe motivuesja më e madhe tyre në shkollë është arsimtarja e artit figurativ Qëndresa Sopi, e cila përveç orëve të rregullta mësimore në këtë lënd, mban edhe orë shtesë me nxënësit të cilët janë krijues të gjitha gjinive të artit. Nxënësit e shprehin kreativitetin e tyre në festat ose aktivitetet që i kemë, ata përmes artit e portretizojnë mas mire, dhe me thonë, sikur në gjarëm, varet për aktivitetit, që a lidhet ata e portretizojnë, si që përshjet me punime, që nga reciklime, natyra e aktivitetet ndryshme i kanë bërë me tematikat ndryshme punimet, po dhe teknikat janë të ndryshme. Përkrahen shumë, edhe prej meje personalisht, por edhe prej drejtoreshës, edhe përgjithësi prej të gjithë stafit, ne gëzohemi që kemi vetëm talenta, një me pas është gëzim e lirë me pas talenta ma të shumë një klasë, për shemëll përnoj me ta ju i pët punë shtesë këtyne që janë ma talent, por thjesht janë punëtor, janë principjel edhe ja dalë me ba punimet të tila. Arti në shkolla është tituluar edhe programi, i cili parashet që çdo nxënës të ketë të paktën një aktivitet ekstra kurikular kulturor në javë. Në këtë program të ndërtuar nga Ministria e Kulturës dhe ajo e Arsimit përfshihen
orë të veçanta të artit të cila do të sjellin artisti në klasën shkollore. Vizita direkte në institucionet kulturore dhe në monumente të trashëgimisë kulturore, organizimin e nxënësve për pjesëmarrje në shfaqje të ndryshme artistike, themelimin e art klubeve në shkolla që do të shërbejnë si platforma për aktivizimin e nxënësve që shprehin interesim dhe talent në cilëdo gjini të caktuar artistike, leximim, teatr, muzikë, trashëgimi kulturore apo të tjera. Pilotimi këtij programi do të ketë 4 faza, i cili do të zbatohet nga maji deri në qershor të vitit 2023. Qëllimi në përfshirje me përfundimin e muajit qershor është që të jenë 30 komuna dhe 50.000 nxënës. Drejtuesit e shkollave këtë program e mirëpresin, edhe pse në kurrikulum bërtham një gjë e tillë është e përfshirë. Se cilës lëndë e ka rëndësi në vetë, ju e për të rëndësi normalisht rëndësi shumë në madhe, sepse se cila lëndë i ka ato karakteristikat e veta, e ka atë metodologjin e vetë, por qka është ma e rëndësishme që duke bazu edhe në kurikulum bërtham edhe në aktivitetet, ka korrelacion ndërlëndorë. Të dhe thëtë, lënda me lëndë kanë gjithmonë dhe gjithherë korrelacione. Për kraja fëmijëve është jashtë zakonisht e madhe. Qovë prim si vëdhanësve, në rastin sot si që pat, ashtëmtarja e artit figurativ i përkra dhe motivën jashtë zakonisht shumë, gjithashtu edhe matematicientët, gjithashtu edhe shkencat, edhe shoqëria, edhe të gjithë mësim dhansit, realisht dhansit gëzojnë për kraje shumë të madhe nga ana e mësim dhansve, dhe fatmirësisht dhe fatbarësisht që kemi në dhansë jashtëzakonisht të talentum në fushat të ndryshme. Kemi korë edhe suksese edhe në garat të ndryshme, kemi pas ditë në matematikës, ku ka qenë edhe shkolla jonë pjesë e asaj dite, dhe si shkolle kemi në zonë edhe vendin e dytë. Por jo vetëm në matematikë, edhe në artë, edhe në klub Gjelbërt, kur kemi garu me punimet të ndryshme, shkolla ka qenë përfituse e çmimeve ndër të parat që ka marrë pjesë me projekte dhe me punimet të nxënësve tanë. Nxënësit e shkollës Shkëndija në Hajvali të kryeqytetit në garat e artit në shënimin e ditës së pavarësisë së Kosovës. Me këtë pikturë, në të cilën janë paraqitur obeliskun Newborn, Biblioteka Kombëtare, Pallati i Rinisë, të cilat e përfaqësojnë Prishtinën, kanë marrë vendin e parë si piktura më e mirë.